Kryetari i komunës së Srebrenicës në Ladem Gjuri siç konfirmoi se ekziston një ide për ndryshimin e emrit të kësaj komune, por se zyrtarisht iniciativa ende nuk ka arritur në kuvendin komunal dhe as në kabinetin e tij. Gjuri pretendon se një ide e tillë është justifikueshme pas miratimit të rezolutës për gjenocidin e Srebrenicës. Ai beson se rëndartë me Srebrenica me emrin e saj aktual do të ketë një konotacion negativ dhe se si rezultat investitorët dhe projektet do ta anashkalojnë atë në masë të madhe. Pas njoftimit të presidentit të Republikës Serbs Kamil Radodik dhe kryetarit të komunës së Srebrenicës Maldren Gjuricic, që një komunë mund të ndryshojë emrin e saj. Kliska ka bërë një kontroll e cila do të ishte procedura nëse do të shkonte vërtet në drejtim të çmendur. Në statusin e komunës ndar Srebrenicën në 1934 thuhet se janë kompetencat e kuvendit komunës, dhe ndër tjera thuhet se kuvendi inicion iniciativën për ndryshimin e territorit, ndryshimin e emrit të komunës dhe vendbanimit. Pas kësaj natyrisht është e nevojshme që të thirrje seanca e kuvendit. Nëse është seancë e rregullt, atëherë sipas 96 të rregullores së kuvendit, atë thret kryetari i kuvendit me iniciativën e tij ose me iniciativën e kryetarit të komunës, ose 1/3 të këshilltarëve brenda 15 ditëve nga data e parashitjes së kërkesës. Një audio incizim publikuar nga Gazeta Nacionale ku dëgjohet shefja e grupit parlamentar Televizia Vetëvendosja Mimoza Kusari Lila teksa flet me kryekriminalin Milan Radojcic, kanë zgjitur shumë reagime në vend. Audio incizimi shpërfaq të vërtetat të cilat Kusari Lila i kishte thënë kur Nacionali kishte publikuar incizimet e para të saj me Slavko Smic, e ku ajo mohonte të ketë biseduar direkt në telefon me Radojcic, megjithatë për dallim nga incizimet e para të publikuara nga Nacionale, ku shumë zyrtarë të lartë pushtetit u hodhën në mbrojtje të shefes së grupit parlamentar. Këtë herë askush nga pushteti nuk ka reaguar zyrtarisht deri më tani. Nuk ka reaguar as vetëm Mimoza Kusari Lila, e cila parë një viti nuk linte studio televizive bashkuar për t'i demontuar. Sipas saj, incizimet e Nacionales, pavarësisht se gazetari Berat Buzhale kishte pritur për ditë të tëra përgjigjen e Kusari Lilës, ajo nuk ishte përgjigjur. Kur kanë kaluar disa orë nga publikimi i incizimit që do ndriti skenën publike në Kosovë, askush nga partia në pushtet nuk ka folur. Shumë reagime nga opozita. Sekretarja e përgjithshme e Partisë Demokratike Flora Citaku tha se kjo bisedë konfirmon qartë afërsinë dhe koordinimin me listën serbe. Hipokrizia dhe mashtrimi janë konstatja e vetme e kësaj kaste qeverie. Bisedat që dëgjuam sot me shefe së grupit parlamentar të VV-s me kryeterorisin Radojcic e konfirmon qartë afërsinë dhe koordinimin me listën serbe. Çka fshi ende afera Zdravo, mbetet shihet, por tashmë s'ka dilema se kjo duhet hetohet nga organet përkatëse, tha Citaku. Ministri i Punëve të Jashtëm të Serbisë Marko Gjurić ka thënë për TV Blitz se përderisa në pushtet është Albin Kurti, normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës nuk mund të ndodhë. Gjurić thekson se bashkësia ndërkombëtare duhet të demonstrojë besueshmërinë e pretendimeve të saj për dëshirën për të ruajtur karakterin multietnik dhe demokratik të shoqërisë në Kosovë. Më duket se po galopojmë mbrapsht që nga tetori i vitit 2021, që kur regjimi Kurtit mori përgjegjësinë për gjendjen e krajinës, kemi pasur një rënje marramendëse për të gjitha institucionet dhe nuk duket se problemi është vetëm në Kurtit, e them të drejtën, tha ai. Kjo tregon se një pjesë e bashkësisë ndërkombëtare për shkak të rrethanave gjeopolitike, për shkak të problemeve në lindjet e Evropës, lindjen e mesme dhe turbulencave të mëdha kudo në botë, filloi të jepet përparësi forcimit të ashtu quajturës pavarësi të Kosovës në lidhje me respektimin e të drejtave kolektive, njerëzore, ekonomike dhe politike të gjithë komuniteteve serbe dhe të tjera, jo shqiptare në Kosovë. Ju mund të shihni hipokrizinë e tyre të madhe, gjë e rëndësishme për ne është të vazhdojmë luftën, tha Gjuric. Si shtoja i, kjo vërehet edhe pse bashkësia ndërkombëtare, kur vijon të ashtu quajtur Kosovë të pavarur, veproi me historinë kryesore se po bëhej për një të respektuar të drejtat e të gjithë komuniteteve që jetojnë atje, për të krijuar një shtet liberal demokratik modeluar sipas shoqërive perëndimore, thot Gjuric. Pas arrestimit qytetarit të Fik Mustafa nga autoritetet serbisë ka reaguar Këshilli për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit. Përmes një njoftimi për media thuhet se reagimi i institucioneve ka qenë automatik, si këngë korale, pasi kanë ndodhur arrestimet. Sidomos për këto dështime dallohet MPJ, doja që ka përgjegjësi ligjore dhe morale, trajtoi me seriozitet të rastet duhet në reagim. Ditë më parë me pikalimin kufitar në Merdar është arrestuar nga policia serbe. Tefik Mehmeti ndryshimin për krim e luftën në vitin 99. Saksisht Tefik Mehmeti dyshohet nga autoritetet serbe se më 19 qershor të 99-s në autoudhën Gjilanka me një skandaluar tre polic serb. Gjithnjë sipas autoritetëve serbe si urtari UCK-s, rasti është dorëzuar prokurisë për krim e luftë të Serbisë. Pas arrestimit ishte një reagim kryesisht politik i institucioneve të Kosovës, ndonse deri tani nuk ka ndërmend asnjë veprim. Serbisë, më saktësisht presidentit serb Aleksandar Vučić, duke se po i thellohet mbështetja ruse çdo ditë më shumë, derisa e gjithë bota demokratike po kërkon që të vijnë sanksionet e Rusisë, e cila ka kohë që po kryen luftë mbi Ukrainën, Vučić po merr mbështetje nga ruset që ndodhen në Serbi dhe që janë pro Vladimir Putinit. Kjo pasi ata që janë kundër tij do bëhen nga Serbia
Kështu dje, i parë në listën e partisë ruse në Nish. Tihomir Perić, i cili u paraqit sot në ambjentet e Komitetit të Qytetit të SNS-s në Nish në festën organizuar nga ajo parti me rastin e siç pretendojnë fitores zgjedhore, i tha në një se vendimi i tij për të dhënë mbështetjen e SNS-s kandidat për kryetar bashkie mbi Zotë Roj. Kam thënë se mund të flas me të gjithë dhe më që ata janë partia më e fortë. Vendimi im është bazuar në kandidatin e arshëm për kryetar komune. Dragoslav Palović e njoh atë dhe nuk kam parë zgjidhje më të mirë për kryetar, tha Perić. Me rastin e njoftimit të shprehur në opinionin e SNS-s në Nishit, është pajtuar po koalicion qeveritar me përfaqësuesit të partisë ruse. Stojanović thekson se duhet të thuhet se përfaqësuesi kësaj partie duket si një burrë rëmbyer. Shikoni gjuhën e ditë të trupit dhe mënyrën se sa i sillet në konferencë. Dikush që është peshore para së gjithash nuk vendos ka shpejt. Ai fillimisht tha se askush nuk e telefonoi, se do të fliste me të gjithë dhe se ishte një pritje të rezultateve përfundimtare. Tani ai duket si një njerëz që pranoi menjëherë të ishte pjesë e shumicës së SNS-s. Nuk ka gëzim në fytyrën e tij dhe kur e di që je në peshore në një qyteti, para së gjithash besoj se do të doje të paguash politikisht dhe të mendosh pak, thot politologu.